pavarësisht që është bëllë pranimi teknik atje, ju me gjithat për përgjigjën e plot do duhet i votoni marrëveshje. Të nderuar kolegë deputat, të nderuar ministër, pyetja ka të bëj me ndërtimin e usjellësit të Orllanit. Këtë pyetje kom bosë një kohë gjatë, në komision, kur ke raportu, ke thonë në muajin tetor se kë usjellës ka përfunduar. Por, ndërkohë vërtetu që farës ka përfundu se ujë nuk kanë fshatarët. Gjithashtu në muajin tetor, apo mirë them nëntor, e kom përsërit pyetjen. Këtu ministër Aliu më ke thonë që e kom përgjegjen këtu, po s'po du për shkak se nuk po du me ju përgjegj deputetëve të Partisë Demokratike. Po më interesan atë përgjegje që e ki, a ki sot, se edhe atë ditë nuk ka pas ujë. Edhe nuk ka as sot ujë, nuk e në furnizuar fshatarët me ujë. Po du me ditë, a din me më tregu ku ka met këj projekt. Ministri Aliu ka fjallën. Deputet, pavarësisht që është bëllë pranimi teknik atje, ju me gjithat për përgjigjën e plot do duhet i votoni marrëveshjet. A keni pyetje plotësuese? Se nuk kam plotësuese. Qysh mundet me thonë se u bë pranimi teknik kur nuk ka ujë? Kjo është një absurditet. E di që e keni komunën e menaxhoni, edhe ministrin nga BV-ja. E keni kopë edhe kekun edhe ujësillësin. Po të regoj qytetore pëse nuk kanë ujë. A me të vërtet dhe të bëhë si kur ajo ura e stara dronit, apo si kur ajo ndërtesa që u prapo për fëmijet në Batlov që e keni bëhat inaugurime, e keni hedhë gurthemelin kurse nuk ka kur gjo. Po i thëmë si fshatarët jenë të vujt për ujë, arsye nuk keni. Të regojnë e nëse keni argju me mira euro edhe ujt fshatarët nuk kanë. Ku është arsyja? Këto të regojna. Ministri Aliu ka fjallin. Të të edin që edhe është vë pranimi teknik, edhe kjo është dorëzu KRU-së Prishtinës projekti, edhe në kysh 300 familje, edhe në botë testimet, edhe në krypër janës ministrisë të gjitha punë. Pyetjen do duhej tja drejtonit atyne që janë të fushës në këtë pikë. Për janës tonë, edhe qytetartë, edhe banortë, edhe përfaqësu se ministrisë kanë qenë në dorëzim dhe në testim të rjetit. Pra, përsa e përket, nëse ju doni me bo spektakl këtu, ju boni spektakl, në cilin do rast ku marrë dhe ju më tregu, për janës e ministrisë, projekti është i përmbyllën, ka qenë qështje që nuk është e ministrisë fare e kyqes e energjisë, edhe atë probleme kemi zgjidhni, dhe u zgjidhë dhe problem. Qështjet aktuale, mendoj që duhet ja parashtronit kompanisë e cila është kompetente për atë aparatushë, që e cila nuk raporton të këministria ime. Prap, me knasi do doja të shkoja deri në fund këti kësoj bisede, o të nëjë marveshjet. A do një të përmbyll një diskutimin? Po si me përmbyll kur fshatarët nuk kanë ujë? I ke do mjetet me mira ero, ku kanë shku? A kimërë ndjenje përgjëtsi se ku jenë ato mjetet? Që shme rëpër pranimi teknike nuk ka ujë, fshatarët nuk ka në ujë, që 4 vite është a ju sjelës. Shumë për të thonin e për ato rrugë që përpora si ndërtu me vite tëra. Për e të regojnë një shembol, në fshatën Orllan, Zahir Pejaziti për 2 ditë, 3 kilometra e ka furnizu një shtepi me ujë, se e ka qitë 100 qytetarë, 3 e 3 edhe e ka furnizu me ujë. Kurse një qeveri, e dini më rësi usilësit edhe ju jeni në kontakt me ta? E dini që ju e keni mruar u dhesin usilësit? Po ujë nuk ka. Pra ndaj e lutëm, kjo është absurd që apo thoni. Nuk është politik, po qytetari po vunë për ujë. Falëndertë.